pjek. Është njëra prej garave më atraktive në vend. Por kësaj radhe, ajo do të jetë më e zbet pasi pjesëmarrës nuk do të jetë edhe kampioni i kërcimeve nga ura e fshehtë Riza Gërçina, që e humbi jetën gjatë përgatitjeve. E ky fakt ka ndikuar edhe në përgatitjen e garuesve për këtë ngjarje të së dieles. Prej garës përgatitjen nuk jemi as pak se na ka jep mundësi e më përgatit, puna se s'kina pas kohë. Që i ka ndodhur salit ajo, po besoj që s'kam pas ndime. Ndërsa për kërcyesin që vitin e kaluar përfundoi në vendin e tretë, për pos fitores ka rëndësi edhe një fakt tjetër. Rëndësia mos po lëndu, po pjesëmarrja, po apo çmimi është mirë se ardhen. Për tri vendet e para janë caktuar fundet e shpërblimeve financiare, por garuesit kanë vendosur që ato të mos i marrin dhe t'ia dedikojnë familjes Gërçina. Fondi total i shpërblimeve vetëm tri vendet e para në kërcimet dallëndyshe do të jetë 2200 euro. Me çmimin e parë që do të jetë 1000 euro, i dyti 700 dhe i treti 500. Mirë po dua të nuk mund të anashkalojmë një gjest të jetë human që kërcys pjesmarës favorit e kanë marë. Fondit total i shpërblimeve, tri vendeve të para, do t'i dedikohet familjes Sali Riza Gërçinës. Me gjitha të, organizatori e pranon se në këtë edicion të kërcimeve, në stilin dallëndyshe, ka më pak garues që janë regjistruar. Si vjet do të kemi një rënje, dihet që përveç të ndjerit Sali Riza Gërçina, disa prej tyre kanë emigruar dhe jashtë Kosovës, nuk gjenden apo nuk kanë zhvilluar përgatitje në nivelin e dëshiruar. Vitin e kaluar i kemi patur 12 kërcyes në dallëndyshe, si vjet pritet i kemi 7. Kurse në këmbë nuk e kemi problem, vetëm problem në këmbë e kemi si ta reduktojmë në 10. Ndërsa për herë të parë do të marrin pjesë edhe kërcyes nga Shqipëria. Si vjet, gara e kërcimeve nga ura e fshehtë do t'i dedikohet Sali Riza Gërçinës, Alipo Drimës dhe Besim Ulliçit. Kurse këtu u bë ditur se nga viti ardhshëm kjo garë ka gjasa të futet në nëmbrellën e kompanisë së famshme botërore Red Bull, që do t'jetë përgjegjëse për organizimin e saj. Prej këtij viti, prej para disa muajsh, është themeluar edhe klubi i kërcyesve.